Për shëndetje. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. A na telefonon kush? O, kujë telefonon një Ragim Goshi, një pensionist që të ju përcjellisht, një i mrekullueshëm. A, nga cili vend puna, nga cili vend puna thërët? Nga Prishtina, valla, që të motin e. Ja me shpi. Motin i kalzom, a po të bojnë zhurmë mbromje? Po bojnë, po na jemi mësu me zhurmë, s'ka problem. Okay, dhe me thonë, nuk je prej atyne që me një jersi e ndëgjoni tingull një zhurmë e kap telefonin e thirë policinë, se na tranun, s'po na lojnë me fletili, mili, vili, vili. mirë se na erdhe, është hera por se për në thret, jo. Apo jo? Valla hera por, edhe okay. Më përcjellim, mos i do mos shuë që a që të Mm-hmm. E kom ajo të përqel Zaidja të ka thirë dje. Okej. Po s'ja ke kënu, valla, pak u preka, s'ja ke kënu kongën. Cilin? Fitilat e lomës kur ta për... Tash për më kujtohet për bes, a di qka? Për kujtohet shuëgja që të jemi bashkë me to, po më të më të përlok, jo, pëse? Lok, unë e pjak. Po jove mos u përlonjë, mos u përlonjë amon ju kuftë se në fund fundit veç e dy keni me metë, po menoj... Jemi metë, jemi metë. A jemi metë, a veshe. O nuk, vjeni një moment ku nuk keni ku me qu njoni qietrin, edhe njerës ma të vlefshëm njetën tuaj, ti e për zonjen, zonja për ty. Apo malqën kamerën që shot dyve, a ka mundësia jo? Lëlloj, men, që... Yeah. Kaloma zonin, kaloma, kaloma, kaloma. Ja, ja, se më ke prejk kur theshe mu ka prejk. Këthëma telefonin anash, horizontal amunësh, vish të asho, a funksionon a ju? Po valo, e zdin rrishin që shtu tërshuva. Miro, vish të asho, zonin që mu ka idhë nundje. Tasho, a komu... Qe, valo, qe, zuja, qe. Vish pak zuj, vish pak të alëshej kamerën, që me muj me komuniku zbashkum, me mpa ju, mu, unë e juve. Qysh jeni sot, qka keni bo, po menoj, mëngjes, po menoj, mëngjes, kur jeni qu. A i keni pi kafe të mëngjesit, a pini kafe qaja, qka pini mëngjes? Po, valo, unë i mëraj kafe gjithë. Bravo. Azër, kjo kafe në azër. A, jetu me emocionua, di pse, dhe me të kalzu pse. Baba jem, prej që e majmen vetën, gjdo mëngjes, nënës tem, gruz vetë ja ka përgadit kafën mëngjes. Gjithmonë, nuk po thëmë, nuk është intelektual, po thjesht ja ka zi kafën, edhe kur pat baba sulm, i pat tri sulme prej vitit kalum në tru, edhe njona dori ka mete palevizshme, edhe tash se ka atë mundësi, po tash nona qyshtojnë, e mira me të mirë, nona është ajo që e pastron, i ringati, apeshe, e mira ka të miren, edhe në fund funit, unë jam gjalli tyne, po jam largë, vlau tjetër është me ta, po a i punon, edhe në fund funit, ata dy, jenë ata që meren me njoni tjetërin. Po, atë që ashtu është e vërtit. Zoj, prej cilit vendje? Po në jam prej këtuit, këtu kanë, ja, në Prishtin. Burin e ki gjelëz nuk për të lenë mu pa heqë, ma shumë për shqietë burri se ti. Ja, pa më titisht nuk kanë gjelëz. Oj, gore, oj, gore, po bëj. Ma shumë kjo gjelëz, që e derë supa atje ka që i brish për e, që e derë supa. A ju derë. Mu më kanë ardhë, ndër vite më kanë ardhë fotografi zonja gjyshet nana që më kanë dërgu buk djeg me Robert Sherrit, na u djegën buk, mu djegë pitja, ku ta di, unë, po veç për ju të konsideroj si gjyshe dhe gjyshe ose print mit. Din këne në gjatë, ma. Din këne në gjatë, që është për qëllu. Kalëzëm një... O, Robi, na ty si të bo të ora nëmë, na ty si të jekë mi më kërë deri në orën 11. Fandi shumë, sa... Mo shuë që jam menë, menë të lonë, mas ti... O, ja, o, zanë. Sa fëmi? Ani, ani, mos gjelozo, ti thuj mas teje, se unë e kuptoj, ti thuj mas teje, pra në jo burë. Ja, ja. Mos gjelozo, ajde. Unë të garantoj, me dhonë pare ty të sënë në rënë kanalën, e di këtë sanë.